pas rreth 4 vjetësh me dyert të mbyllura, duke nisur që nga dita e sotme Muzeu Arkeologjik I Durrësit do të hap dyert për vizitorët, kur në përurimin e tij ishte I pranishëm dhe kryeministri I vendit Edi Rama. Për vite të tëra ky muze ka qenë I harruar dhe I lënë në mëshirë të fatit. Duhet të ndryshojmë tërësisht qasjen tonë me trashëgiminë kulturore dhe historike, ka deklaruar ndër të tjera kryeministri Rama. Ne e kemi synim të rëndësishëm transformimin e domosdoshëm të marrëdhënies me trashëgiminë kulturore, një marrëdhënie e degraduar rënd në vitet e tranzicionit dhe pjesë e këtij synimi është edhe gjithë vëmendja që kemi fokusuar në mënyrë të posaçme në këtë qytet. Nuk është vetëm ky muze, ministria e preku pak, është edhe amfiteatri, amfiteatri më I madh që romakët ndërtuan jashtë Romës dhe që në këndvështrimin ton është ende larg sqeni një aset ashtu siç e meriton I krenarisë tonë kombëtare, por edhe I politikës sonë për turizmin dhe për ndërtimin e kësaj marrëdhënie të re me trashëgiminë kulturore. Më pas, kryeministri Rama dhe të gjithë të pranishmit në këtë përurim kanë vizituar pavionet e brendshme të këtij muzeu. Në ambientet e brendshme të tij gjenden mbi 3000 objekte duke përfshirë qeramik, skulpturë dekorative, skulpturë të rrumullakët, relief, gur varesh, objekte të argjenderisë, monedha e tjerë. Një pjesë e mirë e këtyre objekteve janë restauruar tërësisht, të cilat që nga koha e zbulimit të tyre nuk ishin restauruar asnjëherë. Muzeu Arkeologjik I Durrësit dhe amfiteatri antik janë dy qendra tepër të vizitueshme të qytetit bregdetar, qendra të rëndësishme të turizmit historik dhe të vlerësuara nga specialistët e huaj.